Masat të cilat u vendosën për të parandaluar për hapjen e virusit corona i kam penguar të rinë të kurorzon, me çka dhe shumë dasma janë shtyrë ose anulluar. E gjatë kësaj periudhe në qytetin e Gostivarit ka pasur vetëm 10 kurorzime pa asnjë ceremoni, dhe të gjitha kanë qenë raste urgjente. Niazi Hasani, shefi drejtorisë për udhëheqjen e librave AMS në Gostivar, thotë se qytetarët kanë qenë të ndërgjegjshëm dhe gjatë kësaj periudhe nuk ka pasur shumë kërkesa për kurorzim. Nga shpallja e gjengjes së jashtëzakonshme, në Gostivar ka pasur vetëm 10 kurorzime dhe të gjitha kanë qenë raste urgjente. E kam fjalën për të atila raste kur është dashur të regulohet ndonjë dokumentacion, shkuarja jashtë vendit ose lindja e familjeve. Pra, qytetarët e Gostivarit mund të them me bindje se kanë qenë të ndërgjegjshëm dhe gjatë kësaj periudhe nuk ka pasur kërkesa për kurorzim. Edhe pse i kanë thënë po dashurisë së tyre, kurorzimet janë zhvilluar pa ceremoni nga çiftet e reja. Hasani pastaj sqaron se në vendet e komuna, ceremonia me masa të rrepta është zhvilluar te hapësirat e drejtorisë për udhëheqjen e librave AMS. Kurorzimet janë realizuar pa ceremoni dhe jo në hapësirat e komunës së Gostivarit. Por këtu te ne, duke respektuar të gjitha rekomandimet shëndetësore, ne vendosëm rregullat në shkrimet çifti bashkëshortor, mos i vendos bash, por të vinë të ne një nga një, pastaj një nga një kanë ardhur për të nënshkruar edhe dëshmitarët. Ndryshe, Drejtoria për udhëheqjen e librave AMS në Gostivare dhe për skaj të gjengjes se a zakonshme ka punuar pa ndërprerë.